të kam thirur si pas drejtsis dhe do të të zë përdore, do të të ruaj dhe do të bëj aleancen e popullit dhe dritën e kombeve. Për të hapur sit të verbërve, për të nxjerr nga burgu të Burgosërit dhe ata që dergje në terë. Unë jam Zoti, ky është emri tim, nuk do t'jap lavdin tim e asnjë tjetrit, as lavdërimet e mia shëmbulltirave të gdhendura. Ja, gjërat e mëparshme kanë ndodhur dhe tani po ju joftoj gjërat e reja. Unë ju a bëj të njohura para se të mbrinë. Amin. Zoti ka qëllim, ka përskjellim dhe në kohë, në kohra, pra kjo është vendosja e tij, që të bëj gjërat e reja me njerëzit, të krijoj një kushtet e reja, që të ringjalli dhe të japi një shtitje lidhjes me njerëzive, me njerëzit, por edhe të shtohet mbretëria e tij dhe të krijohet brenda fjalës së Perëndis, veprës së Perëndis të lavdishme dhe e ringjallur, e rilindur, e ripërtëritur. Prandaj dhe Perëndia na lejon këtë ripërtëritemi. Do që Perëndia me ungjillin e tij gjithmonë të ripërtëritemi. Pra të shtohemi dhe të ndërtohemi. Veprën e tij Perëndia në veçanti e punon, e vepron me shërbëtor dhe me shërbëtore. Brenda dhjetës së vjetër, shërbëtori Perëndis është Mesia, pra staj se rritet të shërbëtorët e popullit Izraelit, pra staj më vonë një pjesë e vogël e popullit Izraelit, pra staj thëret njerëz dhe personalitete, ashtu si që janë Mojsiu, Danielin dhe çdo njeri prej tyre. Pra, kur Zoti të thëret shërbëtor, kupton një grup njerëzish, ashtu si që tham për popullin e tij, ose një grup të vogël njerëzish me të cilin zakonisht bashkëvepron, ose me personat e veçantë. Dhe sot, vëllezër të dashur, tek ne sot fjala e Perëndis si fillim paraqitet të çdo njeri nga nesh dhe si një grup i vogël kisha në kishën tonë, kisha jonë, do me thënë një grup i vogël, dhe pastaj më vonë jo vetëm në kishë dhe jo në Greqi vetëm, por në gjithë botën. Kërkesa pra është, dhe premtimi Perëndis është nga njeriu, pra nga njerëzit që lexojnë me kujdes, studiojnë me kujdes fjalën e Perëndis, është atë që Perëndia do të zgjedhë, ose na ton ipostiriksi, që ta mbështesi, të ketë gjithë fytyrën, gjithë kujdesin tek ai, që ta vendosi në punë, në këtë punë, të vendosi frimën e shenjtë mbi të, ose e ripërsëris si person, burr, grua, plak, ose si familje, ose si kish, ose si populli Perëndis. Kërkesa është nga njerëzit dhe ajo premtimi Perëndis është zgjedhja jonë, zgjedhja ime, zgjedhja tënde. Bekimi i Perëndis dhe mbështetja e Perëndis në jetën time, sepse në qoftë se nuk kemi pra një ndihmë të përgatitur nga Zoti për ne, pa Krishtin nuk mund të bëjmë asgjë. Të ketë pra dëshirë Zoti për jetën tonë, të kënaqet me jetën tonë dhe të vendosi frymën e shenjtë mbi neve si njerëz, si familje dhe si kishe vogël, me qëllim që të na përdori
këtë deklarojmë drejtsinë e tij në të gjitha kombet. Të shpallim pra drejtsinë e tij në të gjitha kombet. Pyetja nuk është ndërkohë që Perëndia sjell fjalën e tij profetike, çfarë jet sot ose kush cila je sot? Por pyetja është çfarë dhe kë do të bëj Zoti nesër? E sotshmja është ajo që shikojmë ne dhe interesohemi për të nesërmen. Përkundrazi, e nesërmja është ajo që shikon Perëndia dhe interesohet për të sotshmen. Sepse sot mund të jesh brenda në fëmijët e kësaj bote, të shikosh të gjithë të tjerë të zgjuar, të jesh pra jo i mençur dhe të zgjedhësh të gjitha, dhe të mirësh që të shikosh që ti nuk je i zgjuar dhe të shikosh tek të tjerë dhe të kërkosh nga Perëndia zgjuarësi dhe mirë nga ai që ndjehet i zgjuar sepse do shkatërrohet nga Perëndia. Mund të mendosh se je i vogël, mirë është kjo. Që ti jesh edhe në veçanti dhe të ndjehesh që je i vogël, sepse të veglit Zoti i zmadhon, i rrit, dhe ki kujdes mos ndjehesh kur i madh dhe i rëndësishëm. Mund të ndjehesh i pafuqishëm, i dobët, por të dobëtit e kësaj bote zgjodhi Perëndia që të bëj të fuqishmet. Dhe apostulli Paul e thekson, unë mburem në dobësit e mia, sepse kur jam i dobët, atëherë jam i fuqishëm, sepse ka kuptuar që Zoti interesohet për të nesërmen, po shikon të sotshmen, dhe pron për të sotshmen. Mund të ndjehesh jo nga një familje madhe, ose mos të jesh asgjë, por kjo është e mirë, sepse Perëndia interesohet për njerëzit e vegjel të kësaj bote. Ata që nuk kanë sy dhe vesh dhe janë të dobët. Nuk janë para vëllezër të dashur përsëris. Çfarë dhe kush je ti sot? E rëndësishme. E rëndësishme është që çfarë dhe ku do të bëj, çfarë do të bëj nesër Perëndia. Dhe në qovë se ndjehemi të vegëlle, të pafukishëm dhe të dobet dhe të pafukishëm pra, të lavdërojmë Perëndin, sepse në dobësin e njeriut zbulohet forca e Perëndisë e përsosur. Por, pyetja tjetër është, pse të zgjedhi Perëndia? Pse zgjedh, dhe pse të zgjedhi ose të na zgjedhi Perëndia? Këtu është pyetja kryesore dhe për çfarë si? Perëndia thot, unë të thyra dhe të zgjodha për drejtsinë time, në drejtsinë time pra, për drejtsinë time. Dhe të vendosa shërbëtorin tim dhe të mbështeta dhe të pëlqeva ti dhe dha shfrymën time të shenjtë, këtë shpallësh drejtsinë time në të gjitha kombet. Pse të zgjedhi? Dhe më sakt, kush është ai të cilin do të zgjedhi Perëndia dhe cilat janë karakteristikat në të cilat ka dëshirë Zoti të zgjedhi ti të voglin, të pasgjuarin, të dobëtin dhe atë që nuk je asgjë sot? Dhe profetikisht na zbulon Perëndia këtë para se të gjithash që është i mirë, është i sinqert, atë që cili nuk do të thërasi, nuk do të nxehet kur. Dhe në qoftë se ndodh se nxehet ose thërret, njeh dhe mendon mirë se iku nga dëshira Perëndisë,
shkon në vendin e tij të lutjes, pendohet dhe Zoti ja heq gabimin e tij dhe e quan përsëri të mirë. Karakteristika e parë që Perëndia këtë zgjedhje në drejtësi viziton sot që të krijoj nesër është mirësia në jetën tënde personale. Në qoftë se nxehesh brenda në zemrën tënde, në qoftë se në jetën tënde familjare, në qoftë se nxehesh në jetën tënde të kishës, në qoftë se nxehesh brenda në kishë ose në çdo ollësi të jetës tënde, në qoftë se ti nxehesh dhe tharet dhe nuk pendohesh direkt. Karakteristika e dytë është që ti jesh i mëshirshëm dhe të qëndrosh dhe të vuash. Dhe këto thot nuk do të thërasish, nuk do të nxehesh dhe nuk do të kesh probleme. Je pra i mëshirshëm, falës. Mundi të haroj shpejt, mund të haroj dhe nuk i llogarit gabimet e tjerëve ose mëkatet e tjerëve. Nuk e vendos me njerë, nuk vete kundra njerëzve, nuk shkon kundra njerëzve pra. Nuk nxehet me mëkatarin, po me mëkatin, e dashuron mëkatarin. Këtë të zgjedhi pra Perëndia, me qëllim që nesër, të bëjë atë që nuk je sot. Karakteristika e dytë është pra mëshira. Të vuash për tjetrin me dashuri, të falësh, ta justifikosh tjetrin, mos të ambash në zemër. Dhe karakteristika e tretë është të jesh i prulur, sepse nuk do bëj zërin tënd të dëgjohet i gjakundi dhe nuk do të prezentoj veten ti kur. Njeriu tapino i prulur për veten e tij ka mësuar të thotë jo unë, por Zoti. Dhe të mburet në dobësitë e tij dhe në gabimet e tija. Tre karakteristika të mëdha janë këto për të cilën Zoti të zgjedh. E para, i mirë, i mëshirshëm dhe i prulur. Por dhe më tepër pak, njeriu që zgjedh Perëndia ka dashuri me qëllim që mos nuk thien as kallamb, nuk shuan as një dritë, as një qeri, por sjell për para jetës ri gjithmonë drejtsinë e Perëndis brënda nga ungjilli Jezu Krishtit, brënda nga e vërteta. Ka dashuri, ndërkohë që është shkruar, kam urdhët e tu dhe i ruaj. Ka dashuri për Krishtin, ka dashuri për të afërmin e ti, ati që ka afër, për vëllan e ti, dhe njëkohësisht ka durim. Nuk dishon, nuk dobësohet, por qëndron gjerë sa përmbushi veprën të cilin Zoti i ka dhënë dhe misionin të cilin Zoti i ka dhënë. Ka dashuri dhe durim dhe për familjen e tij dhe për vëllezërit e tij dhe të gjitha çfarë po ndodhin në jetën e tij dhe të gjithë ambientin e ti. Të ka e njeri, Perëndia, drejtohet sot, duke thënë, unë jam Zoti, i cili të zgjodha dhe të thira në drejtësi. Nuk drejtohet të ka ta që mendojnë se janë, por nuk janë. Ata që mendojnë se janë të zgjuar, por nuk janë. Ata që mendojnë, predikojnë bukur, por nuk predikojnë Krishti bashkë me ta. Ata të cilën janë të mirë, janë një pemë mirë dhe bukur, por nuk kanë frytë të mirë. Drejtohet tek ata që janë të urtë, të mëshirshëm, të prulur, kanë dashuri dhe kanë një durim të madh, gjersa të përmbushin vepra dhe urdhresat e Perëndis. Tek këta njerëz pra,
që nuk janë kështu, por Zoti do t'i bëj. Që nuk janë kështu, por do që Zoti t'i bëj, ata, të tiju. Që nuk janë kështu, po duan që Krishti t'i ndryshoj, t'i japi pra një formë tjetër, një tjetër. Nuk janë të kënaqur me veten e tyre dhe e din shumë mirë që në të shumë gjëra kanë faj, po lavdërojnë Perëndin, sepse Perëndia mund t'i ndryshoj të gjitha dhe të bëj gjëra të reja në jetën e tyre. Dhe si t'i bëj Perëndia këto? Unë pra, sepse më kërkove këtë të bëj, dhe sot kërkojmë, amin vëllezër, sepse më kërkoni që ju bëj, unë Perëndia do baj dorën tënde duart e tua, duart tuaja, unë Perëndia do t'ju ruaj dhe do t'ju kujdesem për ju, dhe unë Perëndia do t'ju përdor me dy mënyra, do t'ju prezantoj, do të shëmëllu në popullin tim, do t'ju prezantoj në popullin tim, në familje, në kish, në vëllezërit e tu, dhe unë e dita do t'ju bëj dritë në të kombeve. Këta njërës Perëndia zgjedh, i thërret, i mban nga dora, që t'i qoj atje ku duhet, i kujdeset për ta dhe i ruan nga çdo e keqe dhe nga mbrapshtitë e djallit, sepse do që ti prezantoj pra ti prezantoj brenda popullit të tij të garantuar, dhe ati është pra dhe ati është i garantuar për ato që bën. Pra ai ka pushtetin. Pra Kristiani është i garantuar i popullit të Perëndis, brenda në ambientin e tij, kishta e Krishtit. Kjo kish, që siç e përshkruajm këtu, është ajo pra që garanton të vërtetën brenda gjithë kishave të tjera. Dhe këtë kish, këtë njeri, këtë vëlla, këtë motër, do t'i bëj dhe dritë në të gjitha kombet. Përfundimi është që Krishti me këta, do t'i japi dritë të verbërve, do shkojnë të verbërit, do të çlirojnë ata që janë të lidhur nga prangat e djallit, dhe do t'i japi dritë ata që qëndrojnë në errësirë, brënda në muret e burgut të tire. Por duke përfunduar, zbulon fjale Perëndis, tani kini kujdes. Tani në veçanti kujdes. Ki kujdes tani. Tani më shumë i mirë, më shumë i mëshirëshëm dhe më shumë i përullur dhe më shumë dashuri dhe më shumë durim. Pse? Sepse Perëndia e lavdis nuk jep asnjëriu tjetër. Mos mendo se Perëndia do të dhuroj lavdin e ti, mos e shfrizo lavdin e Perëndis, mos kërko për veten tënde lavdin e Perëndis, por lavdia i takon vetëm dhe gjithmonë më të lartit. Kjo është Jezu Krishti pra, Perëndia. Dhe bekimin e tij në idhujtari, në të gënjeshtra, në të kota, kur nuk e jep Perëndia. Di gjëra mban për veten e tij. Lavdin dhe përulje. Vetëm tek Perëndia i takon lavdia, kur mos shikoj njëri të lavdishëm, dhe mos mendo për vetën e tënde se je i lavdishëm, dhe kur mos shikoj njëri të bekuar,
mos me ndopër vetëm tënde se të bekoj Perëndia, por ai gjithmonë që mburret, të mburret në Zotin. Lavdia i takon Perëndis. Përulja i takon Perëndis, para Perëndis për atë përulje. Dhe kështu, paralajmëron Perëndia gjëra të reja, duke thënë, erdhën ato të domosdoshmet, para se ti unë ti pregatis për ju, para se ti duke qëndruar me ju sot, duke qenë në përgjegjës për veten tonë, për familjen tonë, të ambientin tonë dhe të kishës tonë. Kujtoni, vëllezër, shërbëtori të cilin mbështet Perëndia, ose zgjedh Perëndia më mirë, dhe përmbush me frymën e shenjtë atë, që të zbatoj drejtsinë e ti në kombe, është ai, jo që kërkon se të di se çfarë është dhe kush është sot, por ai që shikon si Perëndia çfarë është dhe kë Zoti do ta bëj nesër. Sot nuk je asgjë. Nesër Perëndia do të lavdërohet në jetën tënde. Me një kusht, të jesh i mirë, i mëshirshëm, i përulur, i mbushur me dashuri dhe i mbushur me durim, duke vuajtur njëri tjetrin. Dhe atëre, Perëndia, do të mbaj nga dora e ti, atëre, Perëndia, do të të ruaj, dhe atëre, Perëndia, do të mbështetet e këti si një shërbëtori mirë dhe shërbëtore mirë, dhe do të prezentoj pra për para gjithë kombeve si njeri i besuar i Perëndis. Pra një fjalë profetike për të nesërmen të ditëve të fundit të popullit të Perëndis, të kishës të Perëndis dhe të secilit prej ne në veçanti si persona, si familje. Amin.